Bas, deri sa vi mësafirët e tu, e në të gjojnë edhe erë Elmirin, të e kina Elmirin, që ka është një e veçantë. Elmire, Elmir Berishë në kemë nga Prizreni, e kina edhe agronë Selimin nga Kërquva, dhe me thonë, Gërbejt ose Zvizra, e ka njët mirë. I ka bashkuve. E ka bashkuve që dhe e trojeve. Në ka bashku, pasha miqën, po, valla. Ani, Elmir, kjo më shindur që e kishe kombinun për shumë mirë. Hajde, Elmir, hajde. Basë në gjatë. Po, basë. Nëse kina fest, të është festat e fund vitit, muzikë, gjitha ndejnë për televizionet tona, që ka të nërmeni asët për muzikën? Uf, që ka me thonë vre, basë. Mirë, mirë. Po, jo bresin në vaktin tonë. Në vaktin tonë, na e kena marë qiftelin, e kena marë sharkin, dhe ja kena therë kongë. Herojve, kong, trimave, kong, u konë muzike e mirë, edhe se kena këshirë kush pe kënon, ka mund me e kënu dikush që sot pasha migën, po kënon gjithë kush, dhe u bo muzika e mirë për synje, jo për vesh, se qështë po colakavane, qështë po dreqnohën, mësë me konën qajo pamje, qajo tybe në ngoftë kush muzikën që e bojnë. Qetër është kure marin këta dy shahirat, kure marin këta dy e këndoj një kongë, 10 minuta, 15 minuta, besa nuk më mërzitët edhe një orë me ngu. Basë, po të kohet i patëm, ta më zafirët i du. Kohet i patëm. Të Kosovës. Shqiptarisë. Të Kosovës, në jo... Edhe këta në të Zvicër me veshe komptare, edhe me muzikë komptare, folklorike. Mes në të Zvicërës, mërë me me. Njoni i Lakushës, kjetën i Lugazinit. Lugazinit, Lugit Barani, fshatit Qalapek. Këta janë, njoftoj pak ty edhe publikun, janë Shoqëria Kulturo-Artistike Alba Kult. Dhe e udheq i njohuri dhe miku im i ka hmatë shumë ajetë Cervadiku. E familja Cervadiku, familja Cervadiku, une e njohë mirë, ja kom njohët edhe babët, edhe shaqirit edhe ajetit. E kështu pra për muzikën, nuk isha thonë tjetër, posë
është bo muzika sot, për para kanë thonë, apo ngon muzik. Sot lirisht mund me thonë në dikujt, apo shikon, apo këshirë muzik. Se ty i ben është në ka vlerë ajo që e thotaj, ose që e kënanaj, po që është po duke. Ma të përshqyua se so këndohë. Këndohë. Qashtë. A të ngujtë, dhe gjojmë në najmesele. A sigurë, qyshja. Beq fillove me Ramadan Shabanin edhe Gjemaj Lobrin, dihet që janë dy pleqartë më të njohur të Kosovës. Edhe e qënë Ramadani dy një pas vetë, sot qënë i thërbëna Gjemajlin. Shpas me dojnë i pleqni shumë, ba e gjithë fështirë. Fështirë. Edhe pa për cilën e mirë, tha, krejtë që ka të fletë, tha, ka të vini rrugës. Më më të regu kur të vini këtë në shkërë. Edhe që në kënë e kolot, kënë pëllena. Jam të shkuhu në therën e Gjemajli, duke Gjemajli i priti një pasit të Ramadan Shabanit. Shtini mrana, veç vetë shkon Gjemajli në kodhë. Qërën a tha, një njeri, në ka që babgjyshi për qëta i tregu në tha, arsivirën. E rande paska, të shka. Edhe, u qëhull, më kësui, me shku për Kijevë, për dhullën, dhe me lëbrinja u këthuj edhe herë më ropa. Që i li dhere në kodhe sa ti, tha, rri këtu, tha. Ti me mu zvjen, tha. Edhe po përgjigjët kërkush, që si shkërkosh kërkosh në tjetë. Sa shkërkosh më renda, pa. Edhe, ecën. Unë shku në pëtërgojnë të një patë krejtë. Por sa hokin të përdej kam e do drejtë. Kojtë e si ka thonë rikëtu? Po. Shkam thonë kotë e kojtë atë koritë, kam thonën, pa për para. Bazë do me politikë që e gini bundë? Ku e gjetë e bashkë edhe politikë. Po përna o lidhet me mesele dhe politika o bërë, gëgja mesele, ditit e fundit. Unë kisha me thonë kështu një fjallë, mujë mos më konë dhe akord këjtë. Politika është, e ka pasnon një këngëtarë qeter, për qeter shka e unë e përthëm për politikë, e keqja e domosdoshme. Shaqiri e ka kënu e mira e domosdoshme. E keqja e domosdoshme, batë se pa politikë nuk mujë në bre, nuk mujë në bre dhe dalomi nga këjtë dyjeja mdo këtë se atje i zgjedhin 3-4 vetë merren me politikë, na i kemi këjtë popli 5 miliona, asa jemi këjtë nëri me politikë. Edhe pëtë bëjbe, migja që gjonje, pës mundesh me gjithë. Kondë, dikush që thotë jo unë e zdi politikë. Ma ka shkolla, s'ka shkolla, dina, zdina, a i pasun, a fukarea, kur të meret e politika, unë edhe s'ka. Veç unë e di politikë, pak, për që ato jemi edhe ku jemi. Kjo është mendimi jemi, nuk e di janë. Shumë i drejtë, e vërthetë. A, është ashtë, është ashtë. Unë e polirë në këtu, veç pak, unë isha lirë me fjallë të verëgjit, si në politikë, si gjithë ku, ku do që një rrimë që e egzistën, më kone mund shme veri që to kohet e milionat e maj mirë je gjithë ku. E, isha lirë me fjallë kjo, kjo i përfrin gjithë pa. Unë nuk e të regova, rastësisht unë veç ju kësha falim ndërujnë nga zemra për mikpritjer mas pori, stafin edhe shqiptuar të kudës që joni kësha përshëndet, me sënë se jemë edhe në fund vitit, ju kësha vëru festen, përshëndet shqiptuar diaspore, kudës që gjindën vend indjen diaspore. E kemi edhe pak më habetën kemi. Këshim pas shku një, edhe kjo një loj lidhun me këto, këshim pas shku do kuvendarë tantë, në Francë, në vizitë. Edhe po i hesa i farë udhesi në për Paris, edhe po i thotë, kjo ndërtesi ka 500 vjetë, kjo i ka 400 vjetë, kjo 200 vjetë, afrod njuni edhe po e vetët, më falni, zotni thotë, te jua zgjidhe njerëzit, a qësh është e mundur, thotë, këto sende ka shtë moqme, thotë, po, bedhe na i kemi zgjedhjet një herën 5 vjetë. E thotë, shka bon, hëtë kur të vinë këta të rritë,
Kurxon, po se vazhdojnë që ato ku e kanë lonat atje. Ku kanë lonat atje? Le, bre, thot, po s'ka këna punë ju. Të na thot, pa e prish derin temel, shka e kanë bua ata, këta qërët nuk e nisi. Ja, ja. E po mdo këtë besim, e mirë kjo që po e thom, ha? Pasë së përzina shumë, në politikë, po po du me të vetë, mas edhe jojnë e krejtë në gërbet. Unë nuk jam shumë atë në gërbet. Ma, unë me na ndrytë, da po da e farë dalimi, ase t'i shka gërbetën e atë hershme me gërbetën e sudit, ose mergimin. E vëllë, orë dalimi ma. Edhe kjo një plage e jona. I kanë kënu bacit, kjo e aje, kanëtare, kanëtare, po më doko që s'ka met kanëtare pa i kënu gërbetin. Plagë e dhimshme, plagë e rëndë. Po, une si i pa ditun, po thëmë se ja kena po hajrin pasha besën. Menoje gjithë këtë pasuni që e kemë bo atje, gjithë ato ndihma që i kemë dhonë, gjithë atë nuk kishim mund me e bo pa konu në jashtë. E dhimshme për familje, për mund, për ty, për familje që i kemë lonë atje, për në përgjithësi, për popullin, nuk ka kone dhe bashkeq. Nuk ka kone dhe bashkeq. Ndër popullit që kena shku të para, ma shumë Balkan, jemi na falë që ti gërbetit, e sakrifice ma dhe në pesa po, që ka me bo? Që po dhuti, soja këna po, shire këna po dhe hojrin? A pi bjen që shtë di shkaj, këpë të vë gabim? Jo, nuk e di ja i pjena ashtu, po pa gurbetin nuk ishmi mund me konë ku jemi. Pasha është ma keqa ma mirë, po jalo une atënve që di ma shumë, bacë. Une nuk di qa që di me thonën. Bacë që në të të pritë dhe musafirin të orë. Po, bujrën të thuj Letvin se oda është e madhe, për gjithë. Hajde një bujrën. Besim, Olbet. Ti me ata shokët e tu mirë që i kishe prune, ata miqët e tu mirë në aknun, pa dyqyshe për zetën bre miqë, e ngoj bacit këta të metë që i kënojnë Shqipë, e që i kënojnë veç me qifteli edhe me shargi. Kjo është muzikë që është me ngu, më sheli sytë edhe ngoje ka me të knashë zemra, ka me të knashë. Hajde Jakub, krisja një kongës pak, ti me këta shokët e tu që nga ke arë këtu, falimderë shumë. Edhe për ju, falimderë.